命中吧，你就这大结分。我回我妈妈说就是哎呀中哎呀的好再去上来ai e mirë, ai e flosh, ai e mirë, gjallë ratë, mirë, fokalojnë që shumë. Shqyrë që la erë dhe. O, të lunë goja, Adelin. Na u ke duft mërë burë. Dihet ajo, dihet ajo. Paj na. Filën me, valon, kisha dashë, mësë me më pyjtë sonë të kur gjohë, që jam i gëzushëm, jam shumë i gëzushëm, një gëzim më ka vë sonë të. Shumë gëzime kom pasë, por edhe du mi u këtë regu shumë tjera. E para, gëzimi jam, do të thotë, njëtën tem ka qenë kur kom lindone. Po. Edhe fshe nuk e maj mirë, do të thotë, men që shëm gëzu, do të thotë që jëm ka një vogël, po ata që fijës, teme sarë që kalzojnë gjithë njëtën gjarje, kalzojnë kur kem lindone, une gjithë gëzona dhe ma shumë. Gëzimi dytë, do të thotë, si çdo njeri që është çdo qytetari i Kosovës, çdo individ në votë, kur është dashuru, do të thotë edhe unë jam gëzu më shtefri kur jam dashuru. Po. Do të thotë, kjo është gëzimi i dytë. Ka pas shumë spekulime, thashe theme se qysh është dashuru Ramushi. Jo ashtu, jo kështu. Por une, do të thotë, sante, do të avoj publike këtu, edhe fësja është emisioni i risive, kevi njeri unë tonë në skenë që e dojë ma shumëti, do të thotë, do të avoj publike se Ramush Haradini është dashuru në lajmet 7 gjyzve. Ndërsa, do të thotë, sante, fësja jom gëzu, une, që e fërmena ma herët, para gëzimit tretë, që kom e qekë, do të thotë, është që unë e takova matë madhe në shqiptarve, Adelina Ismaili. Edhe, pikrish, do të kom pas njësa pytje provokuse që më janë vo në gjukatën e Hagës, një fri pytje që më kanë vo ka qenë, do të tha kush është dylli shqiptarve. E këqyra herë dhe shamë e adhes, një po hajtë, thash, po Adelina Ismaili është. Thash, qka ki pi mas shumë di, thash, që e koni sukseshëm, thash, kom pire drejnë. E pyetja e tretë, cili është këngëtari që e ka përmend më shumë në emision, na shim thaqin, thash është Sabri Fezullahi. Definitivisht. Ndërsa, gëzimi jam më i madhi, që është sante, ai gëzim, është që veç juve po du mi u tregu, do të thotë, është që unë po kthehen në Kosovë, erë dita madhe, me të vërtetë. Por, duhet potencoj, që redhoja këti gëzimi shumë të madhë, do të atë këtu në meshin tonë, në këtë prezencë këtu, është edhe një kongë, do të atë që i është kushtu fikrisht i këtimit madhë, fikrisht saj ditet madhë, e që jam i obligum, në amin tem personal, ta falenderoj Zotin Valon Maloki, fër një test shkelqym që ka vo, e që t'ju them drejten kanë ftu shumë në festivale me shku me qatë kongë, e që është një kongë shumë e mirë, Bile Karla Delfante e ka zgedh hit ato. Jam bo mirë për bënë që për këtherë se do ministra të ta kanë lujtë pak. Po, pikresh edhe konga ju kushtuat isha njerëve. Për atë arsye, kisha dash që të shkojmë me kongen edhe gjithë që vashku. Kreshqat e Shqipo njës, shkanë ma njërë të kuhtje, kruqit e dashdo njët, janë izbe marë nusje, po ju prike paran, Shqipja ka si jotit. Njull po zhuret qelin, ne për flak barotin. Tjertë njësën se zë shanë hitë të bajun.
shumë jo nis, po mu s'mun kam ry edhe pse s'kanon gjoft ty tokës për mu pashti kom niqë, po letra mu shi qenë s'ka punu kom niqë, tojna mu shi shumë mos korruptu kom niqë, qart lëp një unja vërtëta i grushti në kom butë kur do një tash kan jo ju qajeta, qëre te u pak me mu manan, un be vërteta jeni prall në website, prall ara mu shi s'kan konkurenc, s'ki nevoj me i lyp se i kin zë frekuenc, un e s'shes men, që unëm rin vend dem, shonën mu për men, po s'ki vend qëri dem. Un jom Rambo që kredi pën vet, prej t'ujve kur që nuk pret, që e bujna vet kën shtet. A e din që unë këthejna apet, dikur dikush mos nëmpret, që ka me tapu ku qam qet. Un jom Rambo që kredi pën vet, prej t'ujve kur që nuk pret, që e bujna vet kën shtet. A e din që unë këthejna apet, dikur dikush mos nëmpret, që ka me tapu ku qam qet. Kukuru kukuku in dhe shqet, njeri që ta fal, qeverin, pa që vret, mund që aty ku e në matë forti sotit, ku s'do shen në hit. Unë jashtë e mi janë qëlit, jam i loqi maj mi në shumë ku i mja u karjerën. Hej, unë e qëlit dirën, hej, unë e mshrejlit dirën. Unë e di që kërkush, unë e banë këtë shen, aha. Pra mu që kade mos mire me ata që rajnë, aha. Po bëj refren, sa me thonë po bëj refren. Se, se kjo a hiti 1 milion me reno njerës. Shumë po du me ditë që këtë politikanat po miren me mua. Nështë pa veq jo pa pulzis, kanë ka me punu atu. Ne që brej se që avlen mi përmen, po menojnë që avten, po let menojnë së problem. Ho, si ata që kanë ty gjithmonë prapethin, ndoshta dhe tjertë veten, ndikon e qenë. Shumë ka njerës që veten për genjen, po nuk shes ku gjo, po krejt, po te blen. Unë jam Rambo që krejt i pën vet, prej t'ujve ku që nuk pret, që e bujna vet në kështë qenë. A e din që unë thejna apet, dikush dikush mos të mpret, që ka me tapu ku qam qenë. Unë jam Rambo që krejt i pën vet, prej t'ujve ku që nuk pret, që e bujna vet në kështë qenë. A e din që unë thejna apet, dikush dikush mos të mpret, që ka me tapu ku qam qenë. 1998 për herë t'par dola n'skin, kunde shtarë t'keti kom dhe klasu. Nira mund, një njeri, veç kualitet, asi që n'men buke se hanti. Kalzo mullet, e di që t'vi iron e fjola, n'vert vret, po se ma bolla atë pëgjejnë. Drip jam, e se m'gazet, po se m'kjo kry kur tëll, para mesis jam, prej atyne që desin, para te e maje veten. Mikrofon kur tëm, qërshën kësyn, gëra mushin, po të fjallë që ti tha ty se ti. Si kur gjanski mundësi me kanë para me, dhe sene që dë para mushi, kapër i tu dhe dhe paradje. Mos vol pak pithke, të që li tra mushi, ma ti ha pas ndo shtetin e qeveri. Unë jam Rambo që kredi pën vet, prej t'ujve kur që nuk pret, që e bujna vet kën shtet. A e din që unë thejna apet, dikur dikush mos nëmpret, që ka me tapu ku qam qenë. Unë jam Rambo që kredi pën vet, prej t'ujve kur që nuk pret, që e bujna vet kën shtet. A e din që unë thejna apet, dikur dikush mos nëmpret, që ka me tapu ku qam qenë.